Përshëndetje nxënës. Sot, nga lënda e biologjisë, do të mësojmë për popullatat. Do të mësojmë dallimet midis organizmet, popullat dhe bashkësi jetësore. Do të mësojmë edhe faktorët nga të cilat varet madhësia e një popullate. Ekologjia e popullatave. Që kuptojmë me popullat? Me popullat kuptojmë individet e të njëjtit lloj që zën të njëjtin vend banim. Individet e një popullate janë të aftë që të çiftzohen për të riprodhuar, të hyjnë në konkurrencë për të shfrytzuar të njëjtat burime të mjedisit, si ushqim, vend strehi e të tjerë. Individet e një popullate mund të bashkëveprojnë për të shfrytzuar sa më mirë rezervat ushqimore, por edhe për të mbrojtur nga grabiqarët. Grupi i individëve i një llojit organizmit, bim ose kafsh, i cili organizon jetën e tij gjenerat pas gjenerate në një mjedis të caktuar jetësor, pra quhet popullat. Popullata është shkalla e parë e organizimit të një lloji të organizmit në mjedisin njerëzor. Për shembull, popullata e bletës në trungun e një bime, ose popullata e peshqve në detin Adriatik. Ose edhe jeta njeriut në një fshat paraqet popullatën, e fshatit, qytet apo shtet i takon një popullate. Me popullat, pra edhe njëherë po e cikë, kuptojmë tërsinë e individëve të një lloji në një vend banim të caktuar. Për shembull, popullata e pishës në malet e Rugovës, ose popullata e arenjëve në Kosovë. Si që përmendëm edhe më herët, individet e një popullate qyftëzohen për të riprodhuar, hyjnë në konkurrencë për të shfrytzuar të njëjtat burime të mjedisit si ushqimin, vendstrehen. Individet e një popullate bashkëveprojnë gjithashtu për të shfrytzuar sa më mirë rezervat ushqimore, por edhe për të mbrojtur nga grabiqarët. Në një popullat, individet vdesin, por edhe riprodhohen. Prandaj, madhësia e popullatës ndryshon vazhdimisht. Madhësia e popullatës zakonisht përcaktohet nga numri i individëve që hyjnë në përbërjen e asaj popullate. Madhësia e popullatës varet nga shumë faktorë, ndërto po përmende proceset demografike, cilësia e vendjetesës apo habitatet mjedisit jetësor, marrëdhëniet brenda llojit dhe ndërmjet llojeve, grabitshmëria, si dhe sëmundjet. Proceset demografike. Veçoria rëndësishme e popullatave është lindshmëria apo aftësia riprodhuese. Disa lloje, për shembull insektet, peshqit, krimbat parazitar, kanë aftësi riprodhuese të lartë, sepse prodhojnë numër të madh vezësh. Ndërsa disa lloje të tjera karakterizohen me aftësi të ulët riprodhuese, për shembull shpendët dhe gjitarët. Aftësia e ulët riprodhuese e tyre është rezultat i numrit të vogël të të vegjëlve që lindin dhe të ciklit të gjatë që jetës, të jetës që kanë. Pra, në madhësinë e popullatës, tham që ndikojnë shumë procese demografike, si që janë lindshmëria apo nataliteti, vdekshmëria apo mortaliteti, imigrimi dhe emigrimi. Me natalitet nënkuptojnë lindshmërinë, kurse me mortalitet vdekshmërinë. Në madhësin dhe dëndësin e popullatave, ka rëndësi të madhe edhe ardhja apo imigrimi i individeve të rinj. Pra me imigrim nuk kuptojnë ardhjen në popullat të individeve nga jashtë. Kurse e kundërta e imigrimit është emigrimi, që nuk kupton largimin e individeve nga popullata. Emigrimi e gjithashtu dhe pleqëria zvoglojnë potencialin për rritjen e popullatës në përmjet riprodhimet. Popullatat pra janë vazhdimisht në ndryshem. Antarët e vjetër në gordhe, ndërsa të rinjët lindin. Sa më i madhë numri antarëve të një popullate, aq më e madhe është edhe konkurenca për të mbijetuar. Cilësia vendjetesës, habitatet, mjedisit, është njëri prej faktorve që përcaktojnë madhësin e popullatës. Për shembull, popullata e një lloj bime varet nga hapësira që ka në dispozicion dhe nga kushtet që ajo ofron për zhvillim. Pastaj popullata e një lloji të shtazës varet fillimisht nga madhësia e popullatës së bimës,
dhe faktorëve të tjerë të mjedisit rrethues e kështu me radhë. Marrëdhëniet brenda llojeve dhe ndërmjet llojeve janë faktorë të rëndësishëm që përcaktojnë madhësinë dhe dëndësinë e popullatës. Këtu hyn konkurenca, e cila paraqet garën e individëve të llojit të njëjtë ose të llojeve të ndryshme për burime të ushqimit ose të hapësirës. Grabitshmëria. Grabitqarët zvoglojnë popullatën e shtazve përkatësisht të bimëve. Me që nuk ekziston një dallim i qartë ndërmjet të ushqyerit me organizëm të gjatë bimor dhe shtazor, shpesh edhe bimëngrënësit konsiderohen grabitqar. Sëmundjet. Sëmundjet që shkaktojnë mikroorganizmat dhe parazitet mund të shkaktojnë vdekjen e individëve ose zvoglimin e kapacitetit për të konkuruar ose riprodhuar. Pra jeta parazitore e disa organizmave në llogaritë të organizmave të tjerë është faktor kufizues që ndikon në ekuilibrin e bashkësisë jetësore në ekosistem. Madje mund të çojnë edhe deri në zhdukjen e llojit. E zhdukja një popullate mund të vijë edhe si rezultat i zjarreve, përmbytjeve, thatësirave, ngricave të rënda e të tjerë. Zvoglimi i numrit të grabiqarëve në ekosistem e rrit mundësinë e rritjes e disa popullatave dhe zhdukjen e disa të tjerave. Disa lloje të organizmave shumohen më shpejt e disa më ngadalë. Shpejtësia dhe koha janë faktor kufizues për zhvillimin e disa lloje të organizmave apo popullatave. Tu është paraqitur përmes kësaj fotografie faktorët të cilën ndikojnë në madhësinë e popullatës së lepurit. Dhe siç po vren nga fotografia, ajo varet nga grabiqarët, gjuetia, konkurenca, përmbytjet, aksidentet rrugore, shkatrimi habitatit, zjarri, erozioni, sëmundjet e të tjerë. Pra ne sa të mësuam se popullata është tërësia e individëve të një lloje në një vend banim apo habitat të caktuar, mësuam se madhësia e popullatës varet prej një numri të madh faktorësh, nga proceset demografike, lëndshmëria, emigrimi, por njëkohësisht edhe cilësitë e individëve që përbëjnë popullatën, cilësia e mjedisit, marrëdhëniet brenda llojeve dhe ndërmjet llojeve, grabitqarët, sëmundjet e të tjerë. Pra ne sot përsëritëm edhe një herë se çfarë nënkupton popullata dhe bashkësia jetësore, gjithashtu numëruan disa nga faktorët të cilën ndikojnë në madhësinë e popullatave. Uroj që keni kuptuar njësinë. Shihemi orën e